E treta ajo vëlla zaprishinjeve të dashurisë, e cila është e ndërsjellë vazhdimisht edhe midis njerëzve, është xhelozia. Ku në prezencën tënde nëse shoh dhe ofendohet i dashuri, më njëherë zemra yte fillon të xhelozon. Dhe kjo është diçka natyrshme. Besoj që të gjithë po honin një gjë të tillë. Andaj dhe parashtohet pyetja, si do të ishte ndjenja e ndonjëri prej nesh, nëse në një turbim ofendohet familja yte, preardhja yte, pa dyshim se nuk do të kishe duru, por do të kishe xhelozo. Apo nëse ndonjëri prej nesh dikush e prekën në nder. Ska dyshim se më njëherë xhelozon. Bilet, ju e dini se gjatë historisë të njerëzimit ka pas raste ku njerëzit kanë vrarë vetëm se kur është prekë nderi. Pse? Parasysh se dashuria që i kanë ndaj një shoku, një familje apo të afër me të tij e ka dashurinë e madhe. Atëherë, vëllezër, nëse ne e pretendojmë dashurinë ndaj Allahut, kjo thamë është dashuria dhe xhelozia ndërsjet midis krijesave. Është shumë e natyrshme. Atëherë, nëse ne marrim raportin tonë me Allahun, nëse ne pretendojmë dashurinë e vërtetë ndaj Allahut xhelalu ala, a jemi që xhelozojmë kur shkelim kufit e Allahut subhanahu wa taala? Thot Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullah, fa kayfa yasihhu li 'abdin an yad'i al-mahabbata wa huwa la yagharu li maharim Allah ta'ala idhan tuhikat. Si ka mundsi një rob të pretendon dashurinë e Allahut azza wa jall? Si ka mundsi? Si mundet njëri thot unë dua Allahun, mirë po ai nuk xhelozon kur shkelen kufit e Allahut subhane, nuk xhelozon kur humben obligimet e Allahut subhane ve teala. O ju vëllezër, ne pretendojmë dashurinë për Allahun xhelle ve ala, a xhelozojmë ne kur i shohim fëmijët tonë se nuk falin namaz për Allah te bareke ve teala? A xhelozojmë ne kur i shohim motrat tona dhe bijat tona edhe nënat tona se dalin në rrugë pa hijab, pa mbulesë? Se ata i bëjnë mëkat Allahut te bareke ve teala në tokë të Allahut, a xhelozojmë ne për Allah? Nëse vërtet ne themi që e duam Allahun, ai cili e don Allahun edhe xhelozon për Zotin subhanahu ve teala. Transmetohet se Allahu xhelalu ve ala e ka urdhëruar një melek për melekëve të tij që shkon dhe ta shkatron një popull. Dhe ai melek u shkon që ta shkatron atë popull pasi që Allahu subhanahu ve teala e kishte urdhëruar. Edhe kur shkon në atë vend e sheh se një njeri ishte duke u fal. A i këthej të këllahu azogjel edhe pse Allahu e di edhe i thot ja Rabbi në mesin e ati populli që më urdhrove që të shkatroj ishte një njëri cili faleshte ja Allah. Allahu te bareke ve teala i thot prej ati fillon dënimi. Fe innehu lemje te me arvegjhu lillahi joma. Për arsysa sa ish një njëri që një dit nuk jush skush fitira kur janë shkel kufit e Allah subhanët ala. Njëri falë të i vlëzën, njëri e përmendën Allah, një bën dhikër ati, lezën Kur'an. Mirë për nuk i skushet fitira kur shkelën kufit e Allah subhanët ala. A nëse preken deri ti fillon me njerë gjërëzën? Dhe pasaj thot unë e dua Allah subhanët ala, prej ati thët fillon e dënimin. Të ndërua vëllëzër, thot Aisha radiallahu anha, e në nëbi sallallahu alaihi sallam, lem jem në tëkim li nefsi qat, illen të ndëhek hurumatullah. Pejgamberi sallallahu alaihi sallam, asnjëherë nuk është hakmer për vetën e ti, vetëm se kur janë shkel kufit e Allahut azza wa jalla. Pra nuk ka xhelozu pejgamberi sallallahu alaihi sallam për epshin e vetë, për vetën e vetë, absolutisht, vetëm se kur janë shkel kufit e Allahut subhane wa ta'ala.